crowd tjetër. Gzim, unë do dua që të ndalem, po, dua të ndalem edhe te një koment. Po, do ndalem edhe pak te një koment sepse fola me avokaten që e kam në studio, edhe Eranda na bëri një sqarim edhe ligjor. Unë e di që kjo është shumë e vështirë mbi të gjitha sepse nuk është për të diskutuar ndoshta sot, po ti si më i ftohtë që je se sa flamuri në këto momente. Ne folëm edhe për një dëmshpërblim për shkak të këtij aksidenti në humbjen e jetës së një njeriu. E kuptoj. A ka patur ndonjë tentativë nga familjarët e të aksidentuarit për t'ju takuar ju, për takuar ty ndoshta si xhaxhajin e Enios apo për të marrë, për t'u lidhur në një kontakt me ju, ndoshta edhe për t'ju shprehur ngushëllimet, ë? Absolutisht jo. Ja. Absolutisht jo, ja, nuk ka pasur asnjë lloj ndërhyrje, asnjë lloj gjaje, jo. Ja. Asnjë telefonat, pra ndoshta. Ku fëmia tani ka ato drejtësia di vet, asnjë lloj telefonate. Jo, jo. Jemi 7 vëllezër këtu të gjithë, nuk ka pas asnjë lloj gjaje. Nuk ka patur. Do ta pranonit një ngushëllim nga ana e familjarëve të 45 vjeçarit apo të 39 vjeçarit, do të pranonit një ngushëllim nga ana e tyre? Po, si ta shpjegoj, nuk e di si ta shpjegoj. Nuk e di. Kjo është dhimbje e madhe, thellë, nuk e di si ta shpjegoj. Se vënë në dyshim, po. Sepse faktikisht ne jemi shofera për vetëm, po bëj 30 vjet shofer, edhe nuk dua ta bëj këtë lloj gjëje. Po tani nuk e di si ta shpjegoj. Nuk mund t'jap shpjegim më tepër. Çfarë, shikoj, unë e kuptoj, po çfarë do ta qetësonte familjen? Pra përveç se bordurave, përveç se pse kërkohet drejtësi? Çfarë ka gëzim që kërkohet drejtësi? Kërkohet që të ketë një ligj më të fortë, kërkohet që sepse Eranda e sqaroi, po, edhe po të ketë ligj. Po, duhet të ketë një ligj më të fortë, pse? Edhe unë të kem të merë meritumin që kam, e bëna gabimin, e bëna shkeljen atë, duhet dënohem sa shbëj shkeljen, duhet ta marrë të gjobën, atë, kalove atë limitin, duhet dënohem, që ta vej vathën vesh e rën tjetër, më shbëj gabim. E kuptoj. Duhet tjetë, duhet të shtërngohet punë, se kemi ndorë vetë, shtetja ka ndorë, duhet të shtërngohet të gjatë. E kuptoj. Që këto është e përdishme, do të ndodhi prapë nesër, e pa tjetër do të ndodhi. Kështu që ajo është një policia do të rri gjithë ditë. A ka ndodhur më përpara aksidente aty, se po flisja pak dhe me flamurin, a ka ndodhur aty aksidente më parë? Ka ndodhur shumë. Ka ndodhur shumë aksidente, shumë. Kur e kujton? Po. Po. Po ka, nuk e di se sa kohë ka. Ktu ka shumë ka tani afër, jo shumë larg, tani afër ka ndodhur. Ktu lagje poshtë kthej për çengele, u vra një fëmijë, ktu u vra një plak prap. Ka, nuk e mbaj mend, se që jemi shumë të shumë, nuk e mbaj mend, ka ndodhur. Lori, më lejo të bëj unë të ditur që vetëm në këto vitet e fundit kanë humbur jetën në këtë zonë të paktën 5 persona, përfshirë këtu fëmi, gra dhe burra. Vetëm në këtë zonë janë 5 jetë të humbura dhe u deshe dhe humbja jetës e Enios që banorët e kësaj zonë të mbrieshin ditë në protest për të kërkuar drejtësi dhe për të avijuar ende protestin e tyre. Çfarë do bëni nëse nuk ju gjohet zëri zotit? Ne do të vazhdojmë të premë të tjetë nëse nuk do marrë shteti masa, nuk do marrë bashkia masa, ne do të vazhdojmë, do të shkallëzojt më teshme, shumë më teshme, do të blokoj totalisht, me gra, me fmi, me plaka, do t'i marrë me pleqë, do t'i vendosim, si të bëjmë një rrugëzgjidhje.